dale. Oh. Haideți și urmi cu și pe fiton leoia. Qëre, kjo, me rënë si pjesë më orë e kërë që fitan atë. Po tu, a? Po fa, bravo. A së pëkjene i nopi, a? Ja, koshere jemi. Pa i bashkë me koshere i nopi? Ja, ja, në erim pa i nopi. Po së pas spuknatë që kje ljubi? Ja, po. Në akhi rajë në fund. A? Te në fund, ta di, ta kjo që po mund. Hajde, na, bi këshyre pak ta tjerë, të e me këshyre më lojën gjithë. E kryto ta? A u knashe? A? Që sa për lashtë? Valaj me hos një 3 orë me hongo. Që 3 orë e... Kuma orë ka përshë? Ku ke rëzit mirë. Pas ka rallë e likura. Penzat me ma që ka likura dësë. I faj. Op, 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 wow! Si Michael Phelps. Qërë, qërë, qërë! A, ma vujnë, ke e pruka! Pa kërësori se kapë, kërë! Ja, e kapë, kërë! Ke e pruka! A, po këtë sem pi kamionit? Se? A? Sa jam të pak, se? Që tuk u ka mira? Kur jeta se këna më qytë mujtë? Po thua? E keni bu njeta? Sa të bërë? Ka që të bërë shku i lakë të ato zvanesh? A? Nuk vanesh me shku parë. Pa e provua? Pa e provua. Pse e burë kështu? A din që ma... Këtë si kje nëj telefonën e sen e lënë kërë, ma mirë. Që? E të fëtja? A? Po thua? Në allo që sërë. Ona nuk ja u prish aranit që ashtu që patën me hi. Voli ka dëshpru që s'ka hi, po dhejna pak të se këta të meqëm që e kanë kallë. Esh flatish. Shorëcët nuk mi reklamove pas. Shorëcët që, shorëcët të tia mua. Tani, qysh me hypë në kera. Në rasi e ke prëvuve, që e kërësurja. Napi qëtuit. Përfundojna me gajre, shihën, të shkujmë tojnë pak bukë.